Bonjour les élèves. Pour aujourd'hui, nous avons le thème le discours indirect au présent et aussi le discours direct et indirect, la concordance des temps au passé. Mirëdita nxënës, për sot kemi temën ligjërata është drejt në të tashmen dhe përshtatja e ligjëratës së drejtë dhe të drejtë në kohët e shkuar. Le discours indirect ou rapporté permet de rapporter des paroles ou des pensées. Ligjërata është drejt na lejon që të rimarrim fjalë apo mendime. On l'utilise avec des verbes qui expriment une déclaration ou qui posent implicitement une question. Ne përdorim me folje që shprehin deklarata apo në pyetjet që bëjmë me nënkuptim. Quand on passe du style direct au style indirect, il y a des transformations. Kur kalojmë nga ligjërata e drejtë në ligjëratë të drejtë, fjalia pëson në transformime. Alors, qu'est-ce qui se passe? Çfarë ndodh? À l'écrit, les guillemets et les deux points disparaissent. Në të shkruar, thonjza dhe dy pikat zhduken. Les pronoms personnels et les adjectifs possessifs changent et prennent la forme de ce à quoi ils se rapportent. Përemrat vetor dhe mbiemrat pronor ndryshojnë dhe marrin formën e asaj që ne po tregojmë. Elle a dit à son ami, je suis d'accord avec toi. Elle dit qu'elle est d'accord avec lui. Ajo I tha mikut të saj, jam dakord me ty. Ajo tha se ajo është d'accord me atë. On a toi et lui, la transformation. Les phrases énonciatives sont introduites par que. Fjalit e shprehura paraprihen nga parafjala que. Ils disent nous n'avons rien à proposer. Ils disent qu'ils n'ont rien à proposer. Après, les phrases interrogatives simples sont introduites par la préposition si. Et quand on a le pronom il au pluriel et au singulier, on enlève le i. Pra në fjalit pyetëse të thjeshta paraprihen nga parafjala si. Kur për emri vetor njëjës dhe shumës veta e tretë fillon me zanore, bie ija dhe bëhet s me apostrof. Appartenez-vous à une association? Elle me demande si j'appartiens à une association. Pra I përkisni ju një shoqërie, një ndërmarrje, ajo më pyet nëse I përkas një shoqate apo ndërmarrje. Les pronoms interrogatifs où, quand, comment et pourquoi sont maintenus. Përemrat pyetës si ku, kur, si dhe përse ruhen nga ligjërata e drejtë në të drejtë. Exemple, comment avez-vous entendu parler de notre association? Il lui demande comment il a entendu parler de leur association. Alors, vous voyez que comment le pronom interrogatif est gardé. Aussi, il faut procéder avec les autres pronoms interrogatifs. Faites attention, bëni kujdes. Qu'est-ce que et que au style direct devient ce que au style indirect. Kujdes, shpreja qu'est-ce que dhe que në ligjëratë drejtë bëhet ce que në ligjëratë drejtë. Que vendez-vous? Elle nous demande ce que nous vendons. Qu'est-ce qui devient ce qui? Qui est-ce que devient qui? Pra, kujdes, qui est-ce qui bëhet ce qui est-ce qui et qui est-ce que bëhet qui. On a qu'est-ce qui t'arrive? Elle me demande ce qui m'arrive. Kalojmë në ligjëratën e drejtë dhe të drejtë dhe përshtatja e kohëve në të shkuarën. Quand on passe du style direct au style indirect avec un verbe introducteur au passé, le temps du verbe principal change. Kur kalojmë nga ligjërata e drejtë në ligjëratë të drejtë me një folje hyrëse që është në të shkuarën, koha e foljes kryesore do të ndryshojë. Pra, nëse deri tani në fjalitë e mëparshme ndoqëm rregullat, por për foljet nuk përmendëm që ndryshonte. Sepse folja shpjeguese apo ato le verbe de déclaration ishin në të tashmen. Tani, foljet hyrëse, pra le verbe de déclaration, në qoftë se janë në kohën e shkuar,
Pra o passé, normalisht nga ligjërata e drejtë në ligjëratë është drejtë, në fjali duhet bëhet ndryshimi. Dhe si bëhet ky ndryshim? Alors, si on a présent au discours direct, on aura un parfait au discours indirect. Nëse kemi kohën e tashme në ligjëratë të drejtë, në ligjëratë është drejtë duhet ta transformojmë fjalin në të pakryerën. Et on a l'exemple. Mélanie Laurent, des établissements proposent des formations dans ce domaine. Mélanie Laurent a dit que des établissements proposaient des formations dans ce domaine. Alors, qu'est-ce qu'on a? Kemi fjalin pra në ligjëratë është drejtë, me foljen shpjeguese a di o passé, pra është folja hyrëse është në të shkuarën, atëherë duhet të bëjmë kalimin nga e tashme në imparfait. On a propose, foljen propose në kohën e tashme e propose në imparfait, pra e kalojmë në të pakryerën. Après, si on a passé composé, on doit avoir au discours indirect plus que parfait. Nëse në ligjëratë të drejtë kemi kohën e kryer, në ligjëratë është drejtë, do të kemi kryerjet e shkuar. Sylvain Moulin, je me suis formé facilement dans le domaine de l'énergie solaire. Alors, Sylvain Moulin a expliqué qu'il s'était formé facilement dans le domaine de l'énergie solaire. A expliqué, c'est le verbe introducteur au passé. On a je me suis formé au passé composé et il s'était formé au plus que parfait. Après, on a futur simple et conditionnel présent. Michel Louvain, les emplois seront plus stables dans les secteurs traditionnels. Michel Louvain a confié que les emplois seraient plus stables dans les secteurs traditionnels. Alors, on a le futur simple, kohën e ardhme të thjeshtë dhe kushtoria koha e tashme. Që do të thotë, në ligjëratë të drejtë është e ardhme e thjeshtë, në ligjëratë është drejtë, duhet të jetë kushtoria koha e tashme. On a seront, serait, et le verbe a confier, c'est au passé, le verbe introducteur. Pra folja hyrëse që shpjegon është në të shkuarën. Conditionnel présent. Këtu kur kemi në ligjëratë të drejtë kushtore koha e tashme, do e kemi edhe në ligjëratë është drejtë, nuk ndryshon, pra do mbetet e njëjtë. Les médias, le gouvernement devrait consacrer 370 millions d'euros au métier vert. Les médias ont annoncé que le gouvernement devrait consacrer 370 millions d'euros au métier vert. Alors, le verbe introducteur ont annoncé au passé. On a devrait, c'est le même verbe et dans le même ton. Conditionnel présent. Pra kemi në së njëjtën kushtoria koha e tashme. Alors, si on a impératif, il faut mettre infinitiv. Nëse kemi foljen në urdhërore, fjalin pra në ligjëratë të drejtë në urdhërore, edhe në ligjëratë është drejtë, duhet ta kemi një folje të pazgjedhuar, pra në paskajore në infinitiv. Maman vient tout de suite. Maman a dit de venir tout de suite. Vient à l'impératif, devenir infinitif. Il faut faire attention, les expressions de ton doivent être modifiées. Në ligjëratë të drejtë është drejtë, ku kemi shprehje kohore, ato duhet të ndryshojnë, pra nuk duhet të mbesin të njëjta dhe si ndryshojnë. Alors, on a aujourd'hui au discours direct, ce jour-là au discours indirect. Hier, la veille, demain, le lendemain, la semaine prochaine, la semaine suivante, l'année dernière, l'année précédente. On a un exemple. Mon frère m'a dit, je vais suivre une formation sur les métiers verts l'année prochaine. Mon frère m'a dit qu'il allait suivre une formation sur les métiers verts l'année suivante. Alors, l'année prochaine est remplacée avec l'année suivante au discours indirect.